Tani do të shkojmë të takojmë gjithmonë përmjet Skype-it trajnerin e ekipit të Tiranës, i cili është Emanuel Egbo. Përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi t'ju kemi sot në studio. Ekipi i Tiranës në karantinë apo jo? Si gjithë ekipet e tjera, si njerëz të tjerë me nga sporti ose ata kompanitë de puna që nuk janë lejuar ta filloj akoma. Gjithë skuadrat janë në karantinë. Ndërkohë, ti ndodhesh në Tiranë aktualisht? Po. Ndodhesh në Tiranë. Si po shkon izolimi? Ke qenë me stërvitje deri kur ke qenë në shtëpi pa dalë asnjë ditë? Jo, nga java filesta ku ishte fillu te puna de COVID, du javë parë mendoje kam qenë brenda shtëpi, pastaj ku fillon me malë dhe pa të dalë, e kam gjithmonë e kam se pësoj shumë e veshti për një sportist, ose ishe sportist, ta qëndroj brenda një vënde e kufizuar për shumë e koha. E vërtet. E kam marë atë le një orë, pas taj është bere një orë e gjusë, dhe ta një është e du orë. E kam marë shpesh pa të boj pazarës e pa të dalë, pa të marë pak e aje. Ti the që një sportist e ka të vështirë të rinë në shtëpi, edhe për ty këshu ka qenë, po ke bërë stërvitje në shtëpi? Po, unë nuk është jam sportist, po jam trener, po është tonë që trener duhet të stravit vetës, pra të stravit e lotarët. Ne të pajmë vetës në formë, pra të stravit me lotarët. Që që është një gjera që i kemi padorë pa të kalu këte koha e karantina, sepse nuk ka shumë gjera pa të bërë një shtëpi. Që lehen pa të gatu, pa të bërë vetës e fort edhe nga fizikin, nga mendore, edhe nga psikologike. Se përso është ka edhe dëmtini psikologike. E kuptoj. Tani, flasin pak për skuadrën e Tiranës, në çfa faze jemi aktualisht? Po, jemi në faze fundit, në më tonë me stërvitje apo... Me të dyja, fillimisht me stërvitjen dhe më pas me ndeshjet. Faza që jemi është e veshtirë, sepse stërvitje që bënë në kushtet e karantinës, ose nuk njëlloj si stërvitje që bëhet me kushtet, ku skuadrë është e plotë edhe bashkuar. Se bënë me internet duke kontrolu lëtarë, duke dargu atyre stërvitje që duke të bënë izometri, diçkat e tjilë. Ere në kusht ka pista në shpirë, mund të bëjë vrapime vetë, përse kush ka veglat e tjera pa të punon nga nga fosa, mund të bojë, kështu që është, po shume nuk ka krasimi me stërvitje që bon ekip bashkë, dhe sa aji që bon vetë në kushët e shtëpiake. Normale. Egbo, më thuaj pak, nuk e dike folur me familjarët e tu në Nigeri, më tërgo pak si është situata aty? Kam funë, jam në komunikimi qdo 2 dit ose dit për dit me familjar atje. Atje nuk është aqe rëndë si është në Europë. Europë ka fillu me heret në kuarantina, së tani është fillu në Nigeri. Kanë 3 javë atje që është jam në kuarantin, po prapo është nuk është si me dora dhe fota këtu si është atje. është pak me lirë. Sepse nuk ka shumë të infektuare në Nigeri, se jemi 200 milion banor, edhe ndoshta 5-10 janë infektu, edhe gati 10 ose 15 të vdeku dhe këtë tani. Në kuptoj. Egbo, nuk e di, momentin që u shpallë pandemia, ti ke pasur frikë të infektohesh nga virusi, nuk e di, qëfar bërë, pa tjetër me familjarët të tu, si ke vepruar? Nuk është që kemi pasur frikë. Si që është tonë atë, jo frikë, po kujdes, e kemi pasu kujdes të mos e kapim, marim atë gjerat e duar me dorëza edhe me masë ku dalim edhe ku jemi me afare njërës të tjera në rrugë. Vete të në tëmë e kemi bërë, pa veqa saj, më mendoj që aji që ka pesim dhe zote dhe lutë për dite, vetëm duhet a kudes për vetës, ere kashë. Në që se fut vetës në panik, ere mendoj që disë njërës ka në kapu, ndoshtë nga panik që është futu shumë, ere e ka në kapu. Kush, sepse duke pasur
besimin e vet duke pasur e ngana psikologjike fort, mund ta jetë pak i vështirë për tu për të kapur këtë sëmundje. E qartë, e qartë. Të kishte marrë malli të kalosh pak kohë me familjen tënde? Të rish në shtëpi, sepse je shumë aktiv, je gjithkohës në punë, je në stërvitje, në trajnime. Ajo është nga një nga gjëra që të mira, pozitiv që është kemi mësu në këtë kohë në kuarantina, sepse familjare janë bashklu më shumë, janë merë me njëritet më shumë, se sa ku ka qenë kushtet e normalë. Se nuk kemi kohë shumë, pa të baturi afer atë njëre që e kemi dashur shumë, kështu që është një nga gjëra pozitiv që e kemi pasur në këtë kohë në kuarantina, e kemi pasur shumë kohë pa të qëndru bashkë, pa të dashur me njëri tjetëri bashkë. Kjo është gjë e bukur që ka dalë nga këtë kohë karantinës. Dëko, ti ke gatuar këtë ditë, apo thjesht ke pritur çdo gjë gati? Qërë kam nusën time, është aje gaton e çdo gjë brenda shtëpi, po unë kanë ndihmuar për gjërat e tjera. Do është ta ku është që aje bon gatimi aziatik që më përqenë e shumë. Me punë të shpis? Po, me punë të shpis e kam ndimu se që nuk mund të dhe vetëm ajo të bëjë edhe gatimi, edhe pastrimi, edhe shumë gjaja të punat e tjera që se jemi në komunikim me lotaret për stravite, si e bon ata apo bon edhe si do të stravis. E kuptoj. Dhe punat e jemi kimi varet. Ekbo, më thuaj pak, ti the që stërvitja ka nisur për ekipin e Tiranës, kështu që duke si kur do të marri çdo gjë ritmin që ka pasur për para, por në qëfar faze jemi të stërvitjes, dhe sincerisht do dhe të dija, qëfar do të ndodhi me ndeshet, kemi një protokoll të ri, si do të luet tani futbol? Deri tani nuk e kemi marrë, nuk e dija a ka vendosë, më e presë në derim në moment që do vendosë qeveri pa të referu e stravitje edhe pa të referu e kampionati. Atër në nivel jemi me pogatit e se që e pa vetë në frapimet, vetë. Ata që ka kanë, kishim mundësi pa të bëjt i shka e kanë bërë. Si ka bërë gjithë ekip të tjera, jo vetë ekip e Tiranë. Që që panan të ashtë në fillimi që nuk njësoj. E sa vitë që e bënë lota veç, se sa ku bëjt me grupi ose i kontrolën brenda fusha. E kuptoj. E vetëm te ke shukë e bërë sravitë. Ekbo, atëra, unë e di që je shumë ingarkuar dhe nuk do doja të të meja më shumë kontë. Falenderoj shumë që ishe me ne sonte, stërvitje të mbarë, presim ekipin e Tiranës përsëri në fush dhe i urojmë suksese kur të rinisi çdo gjë nga fillimi. Të falenderoj. Falenderit. Mirupafshim, falenderit. Do të shkojmë në pak më të publicitet, shihemi pas pak.